sot Gynter Krishbaum është një mik i shqiptarëve dhe është një mik në sofrën e Partisë Demokratike. Pikërisht ky mik sot është sulmuar, fyer, baltosur në mënyrë të mjerueshme dhe trishtueshme jo nga Edi Rama, por nga ish drejtuesi i Partisë Demokratike zoti Sali Berisha. Dy herë është sulmuar në këtë formë Gynter Krishbaum në Tiranë. E ka bërë Edi Rama. Mjerisht sot një kopje e trishtueshme këtyre akuzave të Ramës e dëgjojmë të dalë nga goja e ish drejtuesit të kësaj partie, një njeriu i cili sikundër shumë të tjerë është dëshmitar se Gynter Krishbaum është mik i Partisë Demokratike, ai ka qenë një ndër zot më të fortë në denoncimin e qeverisë së Tiranës. Çdo kush është i lirë që çështje personale me individ saktuar të thotë çdo kë për çdo këngë, të dëgjojë gjithashtu çdo gjë për çdo këngë. Por është e papranueshme për Partinë Demokratike dhe për çdo demokrat të Shqipërisë që partner të rëndësishëm strategjik dhe jetik të Partisë Demokratike, miq të saj, si CDU Gjermane, Bundestagu Gjerman dhe deputeti Gynter Krishbaum të sulmohen në emër të Partisë Demokratike dhe në emër të demokratëve. Kjo për ne, për Partinë Demokratike, është e papranueshme, ne e refuzojmë këtë gjë, ne e refuzojmë këtë qëndrim.